Pas rrugës së Arbrit edhe ndërtimi rrugës së Elbasanit nuk dihet kur do të përfundoj. Pengesë është bërë aksi i rrëshqitshëm në zonën e Molletit. Ministri i Transportit Edmond Hagjenasto tha se kompania e ndërtimit ka marrë përsipër të gjejë zgjidhjen, ndërsa nuk ka ende një vlerësim se sa do të zgjasin punimet dhe sa para më shumë do të duhen për ndërtimin e rrugës. Kompania tashmë është vendosur në dhe fokusuar në realizimin e zgjidhjeve teknike për këto rrëshqitje që është detyrimi i kompanisë, si dhe për të realizuar të gjithë, do thoja, ato segmente ose në segmentet të këtij loti, të lotit të fundit pra që ka ngelur të kësaj vepre, të realizojë ato me sukses, të realizojë ato me cilësi. Sipas ministrit, studimet gjeologjike nuk ishin bërë siç duhej që në projektin fillestar. Publike është një projekt problematik për hir të vërtetës. Një nga shkaqet është edhe kjo që ju po thoni, shkarjet që kanë ardhur si rezultat i mungesave të mëdha në aspektin e vlerësimit geofizik të rrugës, pra studimin gjeologjik të tij. Ministri e bëri këtë deklaratë gjatë vizitës në Panajirin Tirana Expo, në ditën e sektorit të ndërtimit.